dashur miq, dhe mirë se erdhët në vizionin e pasdites për të përmbyllur javën. Sot plot të ftuar dhe plot tema interesante. Falenderojmë Ekosoft për mbështetjen e tij dhe që na bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshëm. Ndjekim materialin përmbledhës. Shihemi pas pak. Brikel Guga, djali i saksofonit, i ftuar në studio për të na rrëfyer mbi karrierën e gjatë artistike, nga Spirit Voice te Kelly Band dhe më shumë për jetën personale. Fashëthemet. Sa fashëtheme bëjnë burrat? Apo e marrin stafetën e fashëthemeve ata? Arlinda Gjoni, këngëtarja plot stil që numëron mira klikime me këngët e saj, vjen këtë pasdite për të zbuluar më shumë për karrierën në tregun muzikor shqiptar dhe jo vetëm. Jete kemi në studio dhe mua shpeshherë në emision më ndodh të ftoj miqtë e mi, artistë dhe edhe kësaj radhe në fakt. Jam shumë e lumtur që kam ftuar një artist, një saksofonist që emri i tij qarkullon shumë shpesh në Tiranë. Me mua është Keli Guga. Përshëndetje Keli. Përshëndetje. Keli, si je? Mirë dukemi. Mirë dukesh. Unë në fakt kam përgatitur pyetjet e mia, po sa më duket sikur nuk do t'i zbatoj ato pyetje se bisedat me ty janë gjithmonë më të këndshme se ç'duhet. Po kjo ndodh gjithmonë. Kurse për mua është pak e vështirë, nga që mendoj që ne flasim shumë shpesh dhe ngrem problematika shumë të rëndësishme me njëri tjetrin kur takohemi. Problemi është që më duhet thjesht më duket sikur do përsëris veten, po s'ka problem. Ne disa gjëra ti bëjmë edhe të publikojmë edhe me njerëz se ti bëjmë publike. Ne gjëra të mira flasim. Në fakt unë e thash ti je një miku im edhe një artist që njerëzit të njohin prej vite. Sa vite u bërë Keli në mund ta llogarisësh pak a shumë? Po, le të themi 15-20. 15-20? Po, flas 15-20 duke pa llogaritur kohën e shkollës. Se nuk kam filluar gjërat ose dhe temi televizion e kam filluar shumë shpejt. Pesë në periudhën që kam qenë në vitet e fundit shkollës. Po të marrim ato vitet që kanë qenë produktive, le të themi 15. Mirë, ne bëjmë 20 sepse është edhe ajo pjesa. Po mirë, në rregull. Po në fakt e di që s'të kam pyetur ndonjëherë edhe privatisht pse zgjodhe saksofonin. Pse nuk e kam nuk e di. Dhe si të ka ardhur kjo dëshirë për ta studiuar? Shiko, unë kam arruar akademin për klarinet, sepse në atë kohë nuk saksofoni akome nuk ishte i ishte thjesht një instrument që i vinte njerëzve kështu si thjesht i kalonte në përsy edhe tingulli i kishte dalë në atë kohë, kurse si pami ose për të prekur njerëz që ishin ose për të pasur një lloj tradite nuk kishte në atë kohë. Kishim tek tuk individ të cilët shumë shpejt edhe në kohën kur pati dalë në ato festivalet atëshme me Mellaf ishte prerë si instrument. Faktikisht kam qenë gjithmonë në kërkim të gjërave ndryshe nga miqtë ose shokët e mi, moshatarët e mi. Edhe që në vitet e fundit akademisë me Mellaf, unë mundova ose mendova që ta bëj këtë lloj shkëputje. I kemi qenë shumë miqtë dhe shumë shokë, ishim konkurrentë shumë të fortë atë në akademi dhe ishim gjithë në elitisa shumë të mirë. E mendova që duhet patjetër të kaloja nga ky kuadër, sepse edhe pretendimet e mia ose shijet e mia muzikore ishin pak më avangard për kohën dhe ishte mbi ato që ne merrnim në shkollë, që ishte muzika klasike. Kisha shfrytzuar mirë bazat, i kisha studiuar dhe mirë, edhe vetvetiu kjo sjell atë që njeriu edhe ndoshta piqet edhe me një lloj drejtimi tjetër edhe ose shijet muzikore drejtohen në një zhanër tjetër. Atëherë ne të gjithë kemi pasur kështu nga ato kasetat, nga ato çuditshme të asaj kohe. Atëherë në modën e njihnim vetëm Kenny G, le të them, që më njihte nga gjithë dhe me ato mundësitë tona kishim krijonin një lloj backgroundi për veten tonë, domethënë. Okej, edhe ato vite domethënë e mendova që duhet ose merrit si nevojë për të ndryshuar domethënë. Gatë ka ardhur kjo shije kaq e rafinuar e muzikës. Okej, ti ke studiuar klasikën, po patjetër sot je jazzi është patjetër paralel me emrin tënd. Çfarë ku i ke marrë këto ngacmimet? Shiko. Muzika ose ajo që ti bën ka lidhe pak dhe me mënyrën se si jeton, mënyrën si përjeton gjërat. Më dhe nuk është ka që thjesht, thot kesh një shijet mirë ose një kesh të nëcione këtu të rafinuara.
Nuk është kaq e thjeshtë, domethënë, sepse është një gjë që është janë të lidhura si me janë të lidhur me hallka me njëra tjetrën. Edhe unë nuk e ndaj dot mënyrën e shijes ose interpretimit me mënyrën të jetuarit. Mundohem që të gjithë gjërat jenë në raport me njëra tjetrën. Mendoj që fazat e një muzikanti vin duke u rafinuar, siç e thamë, dhe vin duke u zhvilluar. Dhe ty të vin që pasi të mbaron ose merr një bazë edhe përcakton shijet e tua, çfarë pëlqen patjetër që do jetë eksplorosh, do futesh në një fazë eksplorimi. Po kjo rruga e muzikës jazz është shumë do shumë punë, është shumë e rëndësishme, do një studim shumë fort, do një çfarë ka të veçantë për të muzika jazz? Dhe pse e ke zgjedhur? Jo, unë e shijoj muzikën jazz, e shijoj edhe vetë duke e dëgjuar. Nuk ka lidhje domethënë që zgjodha. Domethënë isha një nga ato që jam ngacmuar si shumë muzikantë tjerë, se ka dhe njerëz që ngacmohen. Pavarësisht sa ne kemi terrenin për të luajtur ose kemi terrenin për ta eksploruar, se ky është një problem tjetër. Të thash muzika bëhet sikur se jeton. Kupton, ato që e luajnë, ato që e zhvillojnë kanë lindur me atë lloj muzike. Kurse ne ngjenim me thjesht nga ato njerëz që e duam shumë, e pëlqejmë shumë dhe mundohemi ta luajmë ai sa kemi mundësi. Megjithatë ti nuk e ngelur vetëm sepse ke krijuar dhe bendin tënd, Kelly Band, është një nga bendit që unë e dëgjoj shumë herë në kryeqytet dhe më bën shumë qefi sepse është nga të paktat bendet që bën muzikë të mirë field. Pse vendoset të bësh një grup, mos të qëndrosh vetëm ti si Kelly? Po unë jam rritur në këtë kulturën e grupeve, sepse dihet më që nga koha e Spirit Voice kam kuptuar që një gjë ose një produkt nuk mund të ishte asnjëherë nuk mund të dipte i vetëm. Unë kam bërë dhe pjesën e të qenit solist, domethënë vetëm. Kur kam luajtur, kam pas luajtur këto rrymat e reja, kam eksploruar në house, në electro music, domethënë janë ca gjëra që i kam bërë gjatë karrierës sime, por mendoj që e punuar në grup ka tjetër emocion, ka tjetër impact, ka tjetër edhe krijimtaria është më e lartë, më beson, në grup? Patjetër. Çdo gjë që bëhet në grup është më e mirë, domethënë. Është një produkt që ti paktën sepse unë kam menduar që ose është mund të jetë një defekt i imi, kjo që kam menduar që her pas here mund të përsëris veten. Nuk kam prit nga kjo sepse normalisht vazhdoj akoma të jem, domethënë të kem një lloj burimore të vetja, por kam dëshirën kur i bëj gjërat bashkë me staff, sepse për që në edhe më i sigur, edhe për të parë që kjo lloj produkti do marri okejnë e gjithve. Edhe një pjesë e publikut, edhe një pjesë ku drameri ka mendimin e vetë, ku pianisti ka mendimin e vetë. Do më thënë, thjesht është çështje produkti, do më thënë, ti thjesht i sigurt me një produkt që tjetë sa me mirë. Përmendje pak më parë Spirit Voice, pa tjetër njerëzit do e kënë bërë lidhjen me një herë, por e kujton me nostalgji ato vite, sa vite kanë kaluar Kelly? Kur ka qenë? 20. Fix, 20 vite? 20 vite. Si ka qenë kjo? Si jeni bashkuar? Si jeni bërë bashkë? Dhe nuk e di, a i mbani akoma marrëdhëniet, flisni, si janë raportet sot? Pa tjetër, për mua ngjelen marrëdhëniet më të mira, dhe më thënë që pavarësisht se jemi larkë dhe se cili ka ndjeku rrugën e vetë, kur takohemi si kur kemi qenë dje. Jemi shumë kontakt me njëri tjetërit, jemi prezent në jetën e njëri tjetrit, në të mirat, në të qetë, në pakësit, ose sepse jeta bën vetëm. Kush e ka bërë atë hapin e parë, që donte të kryente atë grup dhe kishte një sukses? Në të vërtetë, unë i kam gjetur Spirit Voice, atë domethënë të bashkuar fillimisht, atëherë kur ishin 4, ato përpjekjet e para i ka bërë Alban Karabashi, domethënë, patëm një periudhë që ishim bashkë, pasaj si gjithë grupe shqiptare që fillojnë e pësojnë ose kërkojnë diçka më tepër dhe mendojnë atëherë edhe me atë sensin e protagonizmit që mund t'i bëjmë gjërat dhe vetë. Ka qenë atëherë. Po, ka qenë edhe vazhdon të jetë. Por në të vërtetë neve na shkoi si më përmbar. Na shkoi përmbar sepse arritëm në ato fazë të krijonim një lloj networku tonë, fillon të jemi më afër me kompozitorët e tjerë, me gjithë miqtë e tjerë, domethënë që kishin një lloj dëshire për t'i dhënë një lloj dorë ose një lloj impakti shtytës, sepse atëherë ka qenë vetëm një grup në atë lloj formati. Çfarë solli ai grup atëherë që nuk e kishte Shqipëria deri në atë moment? Një risi, një inovacion. Ka sill risi.
Po, po, ka sjell, sepse lloji muzikës që u bë, në atë kohë ishte pa eksploruar. Edhe Spirit Voice atëherë ka eksploruar në disa rrymë të mira që këtu nuk kishin akoma të zhvilluara, ose ishte një tjetër arritje që ishte soundi teknologjik, filloi të eksperimentohemi mbi orkestracionet e Spirit Voice, më një punë pa një shumë të mirë pati bërë atëherë Shpëtim Saraçi në atë kohë, i cili bashkë me Marin Jançëm i dha një suport shumë të mirë grupit, domethënë dhe në atë kohë ne kishim krijuar një lloj fizionomie që mund të themi që edhe përsëritim pak veten. Okay. Me hyrjen e kompozitorëve të ri, domethënë i dha një shtytje komplet sepse zëra të ri, impakt i mirë televiziv, katër femra, domethënë simpatike dhe shumë komunikueshme. Plus domethënë duke i futur këto elemente të tjerë, e bëri suksesshme dhe e ka bërë që vit pas viti të ketë materiale goxhat mira që erdhën duke u rrit si nivele dhe si sound. Vërtetësh. Në fakt unë doja të pyesja edhe diçka tjetër. Ti sot ke e thash edhe më parë një ke arritur një cilësi, një standard, një nivel në muzikën që bën. Po është e lehtë të jesh një saksofonist në Shqipëri, Keli? Shqiptarët e pëlqejnë këtë lloj rryme? Shika. Në qoftë se ta thash edhe kjo është një nga ato pyetjet që nuk mund të jetë kaq e thjeshtë, domethënë që nuk ka një përgjigje shëllon. Nuk mund të ketë atë një përgjigje. Kështu po. Në qoftë se ne do flasim për muzikën në këto momente ose për muzikën e mirë, unë po them, unë do thoya që është momenti më mizeri që mund të jetë. Më fal. Është momenti keq? Po, momenti më mizeri që mund të jetë. Edhe kjo jo, shiko, kjo jo për faktin për të vënë pikën te dikush ose atyre që bëjnë muzikën sot, absolutisht fare. Po ka të bëjë me atë problematikën që muzika nuk është më edukative, sepse ne muzika nuk ka qenë thjesht një lloj arti por thjesht për të dëgjuar, ose ne jemi secili jemi në mënyrën tonë të jetës të dëgjojmë muzikë në mënyrën tonë, secili dëgjon atë që do. Por dikur ose ca vite më deri para ca vite më parë ka qenë një art i cili ka qenë edukativ. Njerëzit, edhe po ta mbash mend, domethënë njerëzit që dëgjonin muzikë gjithmonë trajtoheshin si njerëzit më intelektual, më të kultivuar, më me shije. Pra, domethënë, edhe ai që nuk dëgjonte muzikë, për të qenë më avangard, thotë po dëgjoj muzikë. Sot kjo gjë nuk sot unë mendoj, ja, sot më duket sikur është një keq interpretim i situatës. Tash mund të bëj muzikë çdo. Edhe ti je në këtë treg edhe e di shumë që çdo kush mund të bëj muzikë. Dhe një që zi ta bëj muzikë edhe që mund ta quaj si gjën më të thjeshtë për të bërë i njohur, mund edhe për të pasur përfitime, ëh. Pa diskutime. Dhe kjo ka bërë që sot në ditët e sotshme muzika të diktohet nga masat. Në momentin kur diktohet muzika nga masat, qoftë edhe çdo lloj arti tjetër, ëh. Në momentin që diktohet nga masat, ti nuk je më në mendjen për të bërë muzikë ose për të qenë edukativ ose për të qenë për të futur një frymë mirë, po je thjesht për të qenë në funksion të masave. Domethënë në këtë marrëdhënie është muzika tani. Si ja bëjmë neve, si mbjetojmë ne. Si ja bën vërtet këtu dua të di nëse ka diçka. Shiko, ka një pjesë, domethënë nuk, domethënë ne kemi krijuar kornizën tonë, kemi krijuar tregun tonë. Por mendoj që fazat e muzikantit janë të atilla që ti do bësh fazën e instrumentistit, pastaj vjen një fazë tjetër më e pjekur që do thotë kalon në fazë bën aranxhatorin, bën kompozitorin. Pastaj vjen faza e tjetër e pikurisë, ti ç'a diesh ke marr, ç'a informacion ke marr do t'i japësh, ha, fillon mësim dhënia. Domethënë, ai që është ndërtuar dhe ka marr këtë lloj forme dhe ka pasur një bërtam të mirë, ai di të gjej rrugët. Thonë dhe gjithmonë në mënyrë për të qenë i dobishëm. Domethënë, unë tani kam kaluar ose dhe ti sot je pjesë e mësim dhënies. Po, unë kam qenë në Akademi të Arteve. Tani vazhdoj në lice, edhe mendoj që ka saksofonistë. Gjë më mirë po ka. Është një defekt shumë i madh sepse Akademia e Arteve akoma nuk ka hapur një dekë saksofoni për të gjithë ato që mbarojnë. Edhe më duket sikur bëj një punë shumë intensive më tepër për të qenë njerëz, pastaj muzikant ose saksofonist, bëj një punë që çoj deri diku dhe pastaj ngelet aty. Okej. Domethënë nuk ka një zhvillim më tej. Ka një zhvillim më tej. Normalisht mua mbien shumë mirë që ka ose unë kam arritur të ta implementoj edhe të bëj këto njerëz që të besojnë te kjo
sepse shumë vështirë të bësh sot njerëz që të besojnë te muzika edhe aq më shumë te një instrument. Kupton sepse këto fëmijë që ti ke sot çfarë mendojnë kur kanë vendosur të studiojnë saksin, duan të bëjnë si ti, duan thjesht për hobi, çfarë ëndrash ka? Unë mendoj që një model i mirë është gjithmonë të jep mundësira më shumë. Sot ky brezi i ri është shumë problematik për ta bindë. Duhet patjetër të ketë një lloj modeli të mirë, duhet të ketë dikë që ta ndiej, ta shohë edhe në televizor, ta ketë edhe gjatë ditës, po edhe ta dëgjoj, po edhe që ta shohë si model, si vishet, si mbahet, domethënë janë shumë gjëra. Edhe unë shoh për shkakun të nxënësit e mi, shoh që her pas here i shoh të kombinuar bukur, i shoh për shkakun që kombinohen shumë mirë. Po kombinohen, për shkakun mundohen, nxjerrim ato solët ose ato gjërat që unë bëj, domethënë dhe kush koi gjet duke i punuar ato. Domethënë është një situatë e këndshme që pra ti përveç muzikës i mëson edhe jetesën, mënyrën e jetesës. Një jetes të mirë. Unë mundohem që ti bëj të ditur se çaj pret edhe çka ka për rreth. Do më thonë, aj sa mundësi kam dhe aj sa orë mund të konsumim ato. Po e di që më tepër bazohem tek ana psikologjike për të bërë të kuptojnë se qa do të thotë jesh artist, për të bërë të kuptojnë se në qa kusht është ndodhen dhe si duhet ta zhvillojnë këtë lojgjëje. Pasaj vjen pjesa tjetër e mësim dhënies së lidhur me instrumentin. Kupton sepse po nuk pak këtë pjesën që është më kryesorja, nuk instrumenti është tjetër, është ndar. Keni ti ke bashkëpunuar më shumë emra nga ato që sot janë emrat më të mëdhenj të shqiptarëve. Po të duash mund të përmendim disa, po unë atë që dua të të pyes është çfarë duhet të ketë dikush që të bashkëpunojë me ty? Çfarë standardesh duhet të ketë? Standardi im për mua, rrëdhë parë duhet t'jesh njëri pasaj muzikant. Edhe unë t'a promot shumë shpesh ty këtë si fakt. Edhe them që kjo është pjesa më rëndësishme. Unë e di që muzikant bëhesh, njëri nuk bëhesh dot. Edhe për mua ka qenë parimi bazë, që unë bashkëpunoj me ato që në të vërtet ka një sens njerëzor, që ka një sens pozitiv, edhe që kanë, sepse mbas tyre fillojnë gjithë ato gjërat e tjera. Atë nuk intereson një vokal të për i mirë me një shpirt të vogël artistik. Këtë zidhje? Po, unë mendoj që në që se plasim për bashkëpunime a faqë kurtra. Bashkëpunime a faqë kurtra që mund të lidhi vetëm muzika, edhe mund të lidhi një këngë, dy këngë edhe kaj që fillon sot mëron nesër, pa tjetër që ti nuk mund të jesh i mbyllur ose nuk mund të heqësh urat e bashkëpunimit. Okay. A, mund të kesh filtra lidhur me bashkëpunimin, po urat s'ke pse i ndalon. Pa tjetër, unë nuk mendoj që njerëzit që të zhidhin bashkëpunim me mua janë gjithmonë si më të mirët, më vjen keq. Okej. Okay. Do të thonë mund të kem pas shanse këtë pikë, po po ke pasur emra shumë të mirë. Ndaj po them që dikush që vjen që do të bashkëpunoj me ty, patjetër bën një analizë kush është Keli Guga, çfarë do Keli edhe. Do të them që mund të kemi qenë në fat. Që ka ndodhur kështu, po nuk e mendoj kështu, them që i sjell koha vet. Të ka ndodhur ndonjëherë të thuash me ty nuk bashkëpunoj sepse nuk më pëlqen mënyra se si mendon, se si. Po, patjetër. Si e ke thënë, e thon troç? Jo, kam gjetur një mënyrë për t'ja shprehur, ose kam thirrë arsye të ndryshme për të mos qenë prezente ajo lloj gjëje që ose thjesht e kam pranuar që kjo lloj gjëje nuk është për mua. Okay. Edhe unë po e bëra do ta bëj në mënyrë më të keqe. Kjo që nuk bën kompromis. Nuk e gjej vetëm. Jo, nuk e kam bër. Deri tani nuk e kam bër. Ti do thuash që kjo gjë ka kosto. Patjetër ka kosto, po unë mendoj që përpos kosës ka dhe kompensim. Që që një njeriu mund të ndaj gjërat dhe të kompensohet me gjërat tjera. E vërtet. Keli, ku është vetën tënde pas 5 vitesh? Qëf nga profesionale apo personale? Nuk e di qëfar plan është ke? Shiko, njeriu në dukje mund të duke dhe pa ambicje. Po nuk mendoj që një artist që është mësuar gjithmonë tjetë kontrapunt, tjetë të zgjedhit për balet, për të përzgjedhit njërë edhe të ndaj mundin që do jetoj këtu. Sepse, bol të ndash mundin për të vazhduar akoma këtu, do të thotë më thënë,
jenë në luft gjithkohës. Tu në Shqipëri? Pa, pa. Okay. Mm-hmm. Duhet ta marrësh në mirëqenje që jenë në luft. Okay. Jenë në luft mbjetese, jenë në luft mentaliteti, jenë në luft për të ruajtur ato vlera që ke ngritur. Dhe më thënë dhe për të ruajtur, edhe aq më rëndësishëm, për të ruajtur tokën po ku je. Dhe unë ku ti hecën, sepse... Kështë ti je duke ruajtur terenin të? Unë jam duke ruajtur terenin, po unë nuk në qenë, s'kam qenë asë njerë natyrë që kam ndonjur duke ruajtur terenin. Gjithmonë synoj, gjithmonë eci, jam i kujdesshëm që hapa ti bëjt mirë dhe ti bëjt paralelisht me gjitha, sepse mua tashmë nuk më bën pun një shkoputje e vogël. Mua më bën ose ambicia ime është një hap. Një I mirë dhe I sigurt. Cili është projekti I radhës, Keli? Ke diçka që do dohet të ndaje? Përveç se këngën që përfunduam bashkë, sepse Keli ka një pjesë shumë të madhe të kënga si Margjelo, dhe unë të falenderoj po... edhe publikisht. Faleminderit. Unë mendoj që ne kemi proposta të këngës, ne kemi edhe këngë tjetër, po diskutim. Do dali. Tani jam në fazën që po mendoj për festivalin. Okay. Eniu Festival është një jazz festival që u promovua vitin e kaluar. Tani jam në fazën që kam filluar përgatitjet për edicionin e dytë, po mundohemi të krijojmë një strukturë edhe më inovative. Okay. Sepse duam gjithmonë që të bëjmë të arrisim avash, po të arrisim të sigurt, edhe gjithmonë në hapa inovative dhe të sigurta. Ky është festivali kryesor? Po, për mua ky është më I rëndësishmi, sepse është ai festival me fytyrën tënde, edhe për mua shumë e rëndësishme fytyra. Prandaj jam më I fokusuar te kjo. Ka përndar shumë mirë dhe unë të uroj shumë sukses në këtë festival, ne do jemi aty patjetër. Faleminderit. Dhe të falenderoj shumë për këtë intervistë, që faleminderit që I ndave këto mendimet edhe me njerëzit që na ndjekin, sepse janë shumë të vlefshëm. Faleminderit edhe juve që më dhatë mundësinë, që përveç atyre që ne diskutojmë Të dalin dhe më tej. Të dalin dhe më tej. Keli, të falenderoj. Faleminderit ju. Ne do kalojmë në pak minuta publicitet, shihemi pas pak.